presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, pëmban në këto momente fjalimin e par para Parlamentit Europian në këtë sesion të ri, ku bën me dje prioritetet me të cilat të do të përbalet bashkimi Europianë në vitin që vjen. Sfidat me të cilat po përbalet unioni janë të shumëta, duke njësur nga situata e kryuar nga pandemia, kriza e refugjatve, kriza në mesdeon lindor, situata në Bielorusi, apo edhe sfidat e politikës së gjelbërt për të cilat von der Leyen ka kërkuar më është shumë vëmendje. Është një moment kyç politik në demokracinë e Unionit. Shkroi më heret në rrjetet sociale Ursula von der Leyen.